Vazhdojmë me asociacionin, shikues të nderuar, me Kaposhin simpatik dhe Benin ton. Falënderime për sponsorin Interex. Interex, brendi i madh i marketeve, sponsor në Oxygen. Dihet Interexi, edhe ekstra mirë, po edhe ekstra lirë. Interex. Faleminderit, Interex. Prince Cafe edhe Art Motion. Faleminderit. Vazhdojmë asociacionet. Ekstra mirë, ekstra lirë. Kaposh? Lirë do është të tja? A, që tash e bota. Apo, uratove? Më Qa shko të bo më spidove shpina ti pru atyre do gur. karrikave. Më spidove ti pru do gur. O, shuj, mos mi Ja, valla, përvet. me ti bi. Mos mi përvet, se. Ja, Kaposh. Ja, Kaposh, që? Gur për i majën ta. Për i djes. Ai. Jo, për burë, veç për du me ta kujtu plazhën. Qu pak, qu pak, hajtë përvoj herë. Bo, be, bo, be, bes. Ha, për babosh. Ulu herë. Bo, be, se kejt jem prish, të nej që është Ku, si zhapin. A, s'bën. Në përgu, ja, veç. Ja, ha, me I kërë Kaposh. mu isha me dola ne i ka hotelet. Hotelet, a dhe i vërë që është në rajt i ben? Unë e të e ngu besa, besëm, thash ky me 10 euro, 3 javë, po t'i qej kënë deti. Ku? O, thash, Thash qysh me mujt me ja bo si ky? Unë mund është me ja bo si rash dhe mek mirë, me fletë në gure, me fletë si njëri. shatëre. Po, ta shti isha në qef. Po çfarë të mire, mëre, po me kohë mirë i këshe po. Ha? A, s'ga të zëtë. Që sa s'je ullën karrik të butë? Allaj se moj as mem. Të ta dhe drejt. E, vër Kaposh. Përshime të lëm. Apo vjen, unë ti të bojna një aventura të Kapushit. Ja, unë i Të bojna me video, me kamping, i me kam kejt. aventurat e mia, i Edhe kam të lirë del deti. Edhe e lyn. A, të lyj ty gjithë. çorba e lirë. Pije këti edhe me bo E dente? Çodrën e marrë me vete. Jo, s'marrën e çodra, Veç s'preki sa boje me se dorë. që to kur të shoh me kojtë në vjen. Unë e spreki me Ta dorë. kur mushin e gjeni. harq ty për 3-4 ditë s'ki nevojë me dal pi plazhe që atë Unë e spreki me dorë kur gjeni. Me ditar Pak me shkon mu. si zotniq ato që e përmene, bes. Një herë në 5 vjetë, si njëri bila. Një herë, po një herë tamon. Ja, dhe kjo, ja, Edhe është bes interesant. Që më ka bo vakimet, ka udhzu drejt. Prima, Për një me. hajde. Shkon njëri, pagun pushimin me shku dhe me thonë detin në hotel. Po, Hoteli, halos që ka nis me punu. se ka nisë me punu. Ja. Që, E, ti e paguve? Unë e paguva. Hoteli s'ja ka nis me punu, alo. Shka u bo me pare? Ata njerë u munun me thonë me na qu me një hotel tjetër, po tani unë e spranova normal, i kanë kthy me Si vjet, a, pagesën. vitin e kalur? Për si vjet, po, për si vjet. Pse për ben nuk shkove herë me flejt, aty me thonë E që që ato kishte pare. menu qysh ja ka dalë ky, qysh ja ka bo ky. Mos e ke shkru ti qatë libër. Cilin? Që të kanë dështu hotelet krejt. E vallajn, E tani ja jo, ke veç qenë diçka kom. mu përshtat, ke diçka si që ashtu, po Të jo. shtapi jam- suksesshëm. Po, që e Që libër shëbat që- emrin ai autori? Albert Marina. Po, e ka bo, i kanë dështu hotelet rend, tani t'ja ka pshty në kom, kejt pushimet i ka bo. Kështu si janë. Edhe kjo ka emrin Arben Si Morina, lloj po. proteste ka bo. Na, Jam doket ai ishe Raovecit, më doket. ai në Francë ka studiu. Po, po. Që da me orë me mu, ne të lytë knaqin, Shumë faleminderit. rren S'më i pi shpine guri me bo mu gjithë ato vëllai sene që ai ke knaqesh. marrë që gjithë ato sene të Po, bes, vlla. ku me qu këtë. Po shemësh, pa e veç deti që ish pa këmënim, se tani ja fu që të shtrehesh në guri flen. Po ti me një vend të rrën ato, ti e ndrën një ditë, një A, një ne, ne, ditë. harrën det të bëhet Ai. pas 3 ditë më kthy, harrën keq e Edhe kjerën. kjo kretë në për të poshtë, po shoke. S'kishë mund Kejt gjitë të poshtë, valla, po mirë e ko. E kry kejt të poshtë pushimin. Po, dil ti knena ka burrat. E sheh qysh është hotel me nejt. Po, si janë ranet, që mu isha me shtyje, ne. Që ma bëni janë ai farë oferte, po, për Ka ndryshe. posh, ti apo të qëllim me na mashtru diçka, pse erdhe me këtë të sena? Po, mu dok sikur me këshyr diqysh ky me nxjerr nxjerr diçka. një pushim, një Dinesh. diçka, po. Erdha Që mi. na shkojmë stafin det, stafi oksigjenit. Po. A do mi marr? Ka poshtë? Shkoni me shatëre, me Ja, kësene. ja, shkojmë hotel si zotni. Si njerëz normal që Po shkojnë. se punojmë na. A marrëm edhe bojmë hajgare me ta? I Na bjeri, marrëm i bjeri gjithë- për rrugë gota, A ne. marrëm gjithë ka i bojmë kena qef me kesh. Vjetëm kanë bojë hajgare me mu stafi, si vjet që vjen ti më pështon mu. O, në që Edhe bani, më lynë. okej, a ti provoj që atë banjët që thash më herët. O, ke bo knaq. Ma, krejt ato. 5-6 herë shkësha mbaj. Merë ke mu qu në uni për këty në për më shku, thëshë le unë shkoj se kisha qef. Po, dhe që ata, Hajde, po, dhe çfarë mi bani, provu që atë... Problem, e kemi një njeri që e këqyra bonus bë. Ah, kemi edhe kusari, la? Po, Ko, e kemi një njeri që i teston kush bën me na u bashkangjit neve stafit oksigjenit Alla, në det. ma berbenja që i plëcej kushtet. Ah, se ti unë aty e Ja, ka që të kriteret, fshaj kriteret dhe të vështira. ta luj pjeunin fort atje. E, o kry. U kry, mbledhim votat, mbledhim votat e stafit. Me anëm një herë provone. Giancarlo dhe Kusari janë kryesor që vendosin. Kush vjen? Ta shohim. I kishe do elemente që s'i përshtatet bashkë stafit tonë, po të bojmë diçka. Që më në më ma mundësu, isha orë me ju. Ha ben e marrim. Tamon kështu mi... E marrim. U kry. Asociacioni parë fillon kësisoj. Hajgaret përfundun, luim si njerëz. A, B, C, D, kaposh? A, një. A, një kaposhi, po thot? Tha, ose tha. Tha, ose tha. Dyjat një mojnë. U, tha. U, tha. Hmm? U, tha, jo. u, tha. Ben? A4. A4 janë tepër të bukra. Plot. Tutje. Kaposh? A2. A2. Mjalt. Që për të ndihmoj kaposh. Tha. Tha. Jo, tha, po tha. Edhe mjalt. Edhe plot. Çka kështë thonë kaposh? Tutje. Ben? A3. A3. Helm. A mundet me konë goja? U tha goja, U tha goja goja, mjalt. po. Gojen e plot helm. Helm, po. Edhe me plot goj. Goja. As, e, përfundimtarën mund është mi provu. Jo, tutje. Kaposh? B1. B1 kaposhi simpatik. Orar. Pa orar. Pa orar, jo kaposh, bravo, Ben. B3. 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 Rroba. Pune, puna, Rob, orar, puna, orari, pune. punës, bravo, po jo, është, është qashtu. Sidomos neve na përshtatet shumë. Kaposh, B4. B4, po thot kaposhi. Rapid Eye Movement është kjo shkurtesa REM. A, gjumi. Gjumi. Orari i gjumit. Orari rroba gjumi, or- Rem është kur t'hen Teshat e gjumit, REM ku t'hin me pa undrat, marakit. Edhe lodrat e gjumit për fëmijë, jo një arush, një një si. Goja dhe gjumi, kaposh? Mësa hapja, po dhe që për gjumë. Hapja. Vesh po kur të hapet Okej, e goja. të gjumi? Po vesh kështu, po dhe kur të merr gjumi që të hapet goja, kur gjumi. Hajde, hajde kaposh edhe pak. Më s'ki shkronja shumë. Në përgjigje? Kaposh e pëshe, njerëzit që shëtisin aventurierët, shka s'di, shka s'ju shko memja. Një moj ben edhe ti. Nëse ka shkronja shumë, po thonë veç hap. Po pra, kaposh, bravo. Hap gjumi Ah, edhe okej. hap gojën. Ah, hap gjumi. Do mja, okej. pranu. Bravo kaposh. Edhe Benit një moj pak, po kaposhi e ka pjesën kryesore në qëtë përgjigje. A pishe që të kanë pështu gur të këto, se të ka hap goja, të ka marrë gjumin gur. Përvojat Po, e, a ku menu ke pas shumë. Slumdog Millionaire? Ha? Slumdog filmin, krejt Jo. përgjigjet e quizit që i Jo, ky veç kujtohen nga libra- jeta veç për diçka. libra lexon. Po, Jo, libra, po, i libra. kesh që si Është në ballona, botën janë e do vet libra. që- botën e Janë do librave, libra, kështu që- geishat, e, ballonat e gjëtori, e s'di shka e, që si lexon këtë plazh. Hajde ta gjojmë me ushtarak, makina, kolona, protesta dhe sekreti e frigoriferit, tapeti, muhabeti. E ki gjetë ka posh? Hajde po shkosh përfundimtarja. Që kjo E cesa sekreti dhe me pjesë. mbajt në shta, në i thënë? Hajde ta shohim, e, jo, Me mbyll. dera sekrete, dera frigoriferit, tapeti, do O, më dhe thonë, frigoriferi, tepihi mos të mbyll, dera dhe muhabeti të dera. Ah, dera. Okej. Ushtarak, çfarë mund të bukon? Makina. Edhe vetura ka që, që ato. Ka automatik edhe ka manual. Çka është, ha? Ah, kjo marshi. Marshi ushtarak, marshi makinës. Kolona në marsh kur hes dhe protesta, marshuan protestat. Asociacion 2, Beni ja nis tash, apo? Po. Hajde, Ben. A, B, C, D. A4. A4. Rrot. Kisha thonë mulliri. Rrot mulliri, bravo, jo, kaposh. A2. A2. Çerek. Hajde tash, lodhni pak kryt. Çerek ore. Ej, rrot, ora, bravo idea, po jo. Ben? A3. A3. Jo dy luni shumë fort asociacione. Hajde tash stin. A po ju lidh me diçka çerek, stin, rrot. Vetura, jo bicikla. Bravo. Llapa e gjeti. Tutje. Kaposh? Oni. Oni. An, anët. Mi ndru anët, jo. stinët që ndryshojnë. Bravo, mi ndru anë, mi ndru stinë, mi ndru... Veç këtë çerek. Mi ndru rrot, mi ndru çerek, mm. no. A kalojmë në dyshin. Në B, në C, në D, po domethonë. B3. B3. E vërteta. Tutje. Tutje, kaposh? Bëni. Bëni. D. D, po D, po ta thëmë për me të nimu. Tutje. Hajde Ben. B4. B4. Shë për shë? 3 pika. Okej. Shka për shë, tha 3 pika. Zgjidhja është? 3 pika. Ha? 3 pika. E vërtet. Që është ka, mëso zgjidhja ma e shkurt? Pika. Jo. B2. Tutje. Tutje, okej. B2 është dëshira. Tash e gjeti Beni, ma merr menja. Që që? Kaposh? Kapo. Llapa e gjete? Treta, e vërteta, tri dëshira, nëse në... A tha, a tha ti tri pika, a po. tash ma shkurt përgjigja? Tri pikat. Po, Vish treshe, të shumë. Tri D, tri dëshira, treta vërteta, treshi me se pishojmë, tri pika. Okej, kaposh, përfundimtarja? As për kolonën as ki zgjidhje? Tutje, jo. Ben? C4. C4. Zgjidhja ose është 4. Bravo! Pse? 4 anë, do me thonë qeri... 4 rrota. 4 rrota, 4 stinë. 4 anë të horizontit. Veri, jug, lindje, perëndim, 4 stinë, 4 rrotë, se thash vetur, jo bicikël. Dashuri. është asociacion shumë i bukur. Mos është dy? Pse, pse? Ti ngren tash inercioni, ha? Po. Bravo, ta pranojmë. Lojo kjo, loj logjike, njohuri të të pas. Po, dyshe qelja regjia, po dhimbet, a? Aq na keni djeg mirë, shpejt. Numri 2. Dilem, duel, duet, dashuri, po. dilema, s'din ka këne, ka ne, dueli, njoni kundër tjetrit, dueti, ju dy, e tjera, tjera. 4, 3, 2. Hajde, po, për, po provoj përfundimtaren 0. 0, a? 4, 3, 2, 1, 0, a? Pe provoj. A fshte sa lojë e bukur kjo, sepse ta ngre, thu, pi po e bërë, dhe nuk të thojmë jo, më po po kon 0. Do më thonë e lidhe 4, 3, 2, 1, mas të shkon 0. E jo, bese, e kem parashiku këtë përgjigje, mund të shpjegoj. Bravo për ndryshe. Kaposh? D2. D2. 21. Tash këtu janë numra. Zgjidhja e D-së është fjalë, e tjera, e tjera. Mësë një, në fund? E E shkruar kështu. Jo. jo, me gema. D4. D4. Po, D4. D4 Beni unë. Hajde. 55 gram. 21. 55 gram peshon që ajo që po kërkojmë. Ori. Afërsisht, jo. Hajde kresh? Gram. Ka bosh? D1. D1. 30. Qasi. 30 qasi bojnë 55 gram, apo? Ja, një qasi peshon, Ah, afërsisht. 55, Po, okej, okej. Google-i va qiti që ashtu, 45, tutje, tutje, okej. 55. Tutje. Po, mërëm, tutje. A është me V? Me V. Po. Shka me V? Fillon fjala A? Po. Po, shka? V. Pse? Po 30 V, 21, 21 ditë është për mu qelë, më do këtë një V, apo? Bravo! 55 gram i ka... Pra, afërsisht, po. Edhe teja. Edhe numrin, hajde, dhe treshin që kështë shkru një numër për mi përshkru vezën. Dy. E kemi bo. Dy vezë. Dy vezë, po, në Okej. Tash i ki 4, 3, 2, edhe vezë. Përfundimtarja është fjalë tash. A ecim pse jemi lodhë. Sy, a? Pse? Nëse. Pak të poshtë të, të i fërku si. Mu mu krun sytë edhe llapës ju krun. Që është farë sinqeriteti kemi këto shikus ndërve. Hajde. Vezë, po më i vezën sy, Po. dy sy, ë, Muhabeti u bo në katër sy, në katër sy. Tre Edhe, veta në konë. edhe syri i? tre, Tret. Që kjo është sy, a po pajtoj me zgjidhjet? shumë. Po, po, shumë pira. Faleminderit ka posh. Faleminderit e Çto do milion tu do marr mi marr javën tjetër as sonte i Ja, i ban. marrë sonte. Tu mi morë ky është lirë na një kamion me ja dhon me veti mi morë se E, po që i pse- qon dikun. Pse thojnë, kush të vos? Kush, kush të vos? Ku ka voja të kuqe? Se Mrena, këtë dhe, që e ha? ka mrena. Të të kush s'është e kuqe? Po është e kuqe që i kanë rënë dilli u qelap. Se, se nuk e di që ka voja të kuqe. Që ka të faleminderit. Ke shpes sot një javë shemi shikus ndëruar ka poshi dhe Beni. Faleminderit. Dhe Bulz dhe Havolli sonte me këngë të bukura, bisedë të bukur. Shemi na të në mirë bofshi që bop aty dora. Hajde shemi javën tjetër, hajde ka poshtë ti po e pse dhe hajde djem në di kamerë të ecim, hajde kofe.